Mirë mëngjesi, i ndëruar, mirë se erdhët në studio. Mirë si u gjej. Është kënaqësi shumë e madhe që ju kam sot. Faleminderit, edhe për mua është pashtu kënaqësi që edhe në mediumin që është ju bëhet një promovim i librit tim. Pa tjetër, me shumë kënaqësi e bëjmë edhe këtë promovim, kemi promovu libra të ndryshëm që kam dalur nga jo, ndërsa libri që kam momentalisht në dorë fillon me një pasthirë, pra Mona fillon me pasthirën Oh, Amerikë. Çka do të thotë kjo, çka ka dashtë të thotë pikrisht autori këtij librit me këtë pasthirë? Po fillimisht desh të them se unë jam historian dhe jam shkrimtar. Këto të unë ndërthurën në punën time. Dhe si historian merë mërfimin e ngjarjeve, ndërsa si shkrimtar merë me ndërtimin e ngjarjeve. Ashtë po thuj se e njëjtë, apo ndërshon metodologia, ndërshon qasja, dhe thëtë. Letërsia merët me imaginatë dhe ashtu kryon historitë imaginative, po që në matë qëndrushme. Dhe na për e antikitetit e dim se ngjarët e mëva historike botnore, si lufta të rrës, na maj mandë për i Iliadës, nuk kemi fakte tjera. Do të thotë kjo është një qasje e veçanë që kjo si e ka. Kjo që e thatë ju, oh, Amerikë, është një metaforë, është një pasthirëm, e cila faktikisht është dominon në veprën time, por kjo ka dy kuptime, si mas fjallorë i gjuhë Shqipe. Do të thotë, oh, shprejhë, brengen, dëshprimin, ofshamen, oh, më vërave, oh, më myte, por shprejhë dhe anën tjetër, do thëtë, oh, u knaqa, oh, sa mirë jam e tjera, do thëtë, miket perceptohet një kundrim rrëth shëbeave, rolit tënë, që është ma shumë se sa politikë, sepse të është atë temë se na kemi, këtë që kemi arritë në sajët shëbeave, po prapë se prapë, politika që është instalu këto 20 vjetë të fundit, në një farmënyrë i atribuat dhe rolit të shëbave. Dhe me që këtu është fjale për një personajë i cili është viktim e paqës. është përfuaj se qmendur, apo jo nga ndodhit? është qmendur nga pikrish nga rrethana, sepse ajo është një prototip i personajit, një intelektuali që donë të shpalosët e vërteta. Dhe pikrish të fatkesia saj, si fatkesia shumë tjerve, këtu është që e vërteta nuk duhet shpalosët, ashtu si nuk i pëlqen njësa garniturave që e kanë ka pushtetit. Dhe këtu fillon në gjitha jo. Dhe kjo këtë jetë një viktim. Dhe të thotë romani im merët me viktimizimin e dëvërtet dhe viktimizimin në gjithë ati procesi cili i ka siel Kosovën këto rëthana. Pra ne desha këtu të them. Na kemi dy pole që ndërtohen mbi miket ofsham, miket metaforë, oh, Amerikë. Ata që jënë të shprumë me klasën politike dhe kështu duhet me rrët kjo, dhe ata që jënë shumë knaqën dhe në përfitus. Dhe shëshnija jo në shpolarizu dhe vazhdo në polarizuat mi këtë segment që shërdini dhe sot dhe gjithë ditin politika jo i bartë konfliktet mi këtë rrafshë dhe dërthët aty dalin më në edhe problemet që i ka dhe politika jo në shëshnija jo në sepse ata që do duaj fakë kështë ishin pjesën i përgjësie ose tjertë që i kanë drejt të ankohen polarizohen mi anti amerikanizm apo anti-amerikanizm, që nuk është e vërtet kur një anër, dhe thotë, sepse dhe një maraveshti që është bo me shëbat në vitet në dheta, për kështë mështetet levizja jonë, dhe të shëndërtu, së mështetë mi aliancen mi shëbat, një farci kontrate, cila është vendosë mi segmentin, mi parullin liri, barazi, demokraci. Natërështë me zhvillimin e rrethanave në fund viteve në dheta, kur është dashë se rezistenca institucionale të shkoj ka hajo e armatosëm, qila është dashë të ndroj diskursin e politikës nga jo pa luft të politika me luft për nevojët caktume, me cilin e kemi edhe rambuje në tjera, shëbat ka bo një marveshje me shqirimtartë, më të thotë, kështu e perceptojnë librin tim. Por aje nuk është darë shkojnë dëmë të asajtë farët, liri, demokraci dhe barazi. Dhe pikrisht konflikti që unë e ndërtoj imaginativ në romanin tim është miket segment. Sepse parulla, koncepti i shqerimit nuk është zbërthy liri. Në kemi metë, më thonë, në një udhë kryqë, në një ngërsh politikë dhe shpirtënorë edhe emocional, sepse shqerimi nuk e ka sli e liri.
Edhe ajo është një realitet apo jo i popullit ton ky libër si shpreh? Po sigurisht është realitet thash sepse na si shoqëni po ballafaqohemi pikërisht me këtë me këto probleme. A ka qenë momenti i durë edhe për botimin e këtij libri? Unë shkrimtari nuk i zgjedh momentet, natyrisht që shkrimtari punon vazhdimisht edhe është i prekupum, natyrisht sepse edhe libra tjera që janë ndërlidhen me të dosja Bea dhe Dushkaja, krijojnë një trilogji të problemeve që janë shkaktu nga lufta dhe pas lufta, dhe të thonë. Dhe për këtë unë kom punu me përkushtim të madhë, sepse kjo është letërsi duhet të thuën, letërsia ka për detyrë të i pasqyroj edhe të mirat, po vesmës dhe problemet. Lufta të na ka krahas, thash asaj që e ka sjellë shqirimin, paqja nuk është ndërtu mi parametrat që është lufta ka fillu, dhe thotë, liri, demokraci, shqirim. Për fatë kështë një pjesë e klasës politike, strukturat caktume kanë shfrytzu, meritat e luftës që ujmë i ka zbërthy në uzurpim paqës. Dhe kjo dhe thotë problemet e mija, po problemet e Kosovës fillojnë të ky koncept, sepse kukush nuk ka drejtë që meritat e luftës ti zbërthej në asit paqës. Dhe ta rëmloj paqen. Shoqënia jonë, politika jonë, pikërisht ka këto probleme me cilat ballafaqohet, dhe ky konfrontim që sot po ndodhe, sigurisht do të ndodhe ma tutje nëse nuk zbërthejen këto qashtje, është të ky segment. Pra ne unë këtu merre me këtë qashtje. Dhe unë dhe të shërëj që në letërsi, si kryu, si intelektual, ta pasërëj këtë problem që shoqënia jonë e ka kryu vetit, po jo vetë me jona, se dhe gjithë shoqëni në tranzicion. Cilja nuk është në gjendje që disa që qëllërimin të përkthej në liri, atër ka mu pëllafaqu me problemet tjela. Edhe këj liber, si kurse edhe shumë vebrat të tjera letrari janë pasu një kombit ton, besoj që shiku si ta në mundën me gjetë në për librari të ndryshme të kërë qytetit, ku mundën me bleata? Po kjo ka dalë në shqitin e për librari, botu si po ashtu sa kompane, botu si më për i Konica, ka bo dhe një ofert, së paku me 2-3 libra tjera, u dërgën njëzve dhe në për shtëpi, po është në për librarit e Kosovës. Online, pra mundën me ble edhe online në librarit Kosovës, e po ashtu edhe me qenë fizikisht atjerë, për me po edhe shumë libra të tjerë, mos e unë bis një rastim, shkak se me të vërtet është një knasi shumë e madhe dhe një pasuri intelektuali edhe për gjithë shikur, faktikisht ledzusit e librave të ju, shu që unë ju sugjeroj që pa tjetër të ledzoni, pse jo edhe Mona, vazhdimësi e dosjes bë si dhe librit Dushkaja. Indruar, fa imbirë shumë që ishit në studi, me ndatë sa momente me neve, e di që libri dhe të vazhdojnë të promovohet edhe në përqytetet ndryshme të Kosovës, promovimi i parka qenë në Gjakov, dhe pas taj dhe vazhdojnë në vendet tjera, po jo? Falim njërës dhe për jush.